Kryetaria e kuvendit Josefina Topalli gjetë qëndrimit në Parma të Italisë ka zhvilluar një takim pa praninë e medias me presidentin italian Giorgio Napolitano. Mësohet si gjetë këti takimi biseda është fokusuar të zhvillimet ekonomike të Shqipërisë, në klimën entuziastë të biznesit, ndërsa u ndalën në interesin që kanë gjallur vendi ynë në vendet europiane, për dinamizmin e ekonomisë së saj. Ndërkaq Topalli ka shprehur mirënjohje presidentit Napolitano për ndihmën që i ka dhënë Shqipërisë dhe ka ftuar për një vizitë në kuvendin e Shqipërisë. Pas takimit me presidentin italian, Topalli zhvilloi një bisedë miqësore me Jacques Delors, një ndër presidentët më të suksesshëm të Komisionit Europian, ku diskutuan mbi procesin e zgjerimit të Europës, i cili sipas Delors në vitet e ardhshme do të numërojë 30 vende nga 27 që ka sot. Gjatë këtij takimi Delors foli në mënyrë të veçantë për kryeministrin shqiptar Sali Berisha, të cilin e cilësoi si mikun e tij dhe lider në transformime të mëdha. Lidhur me zgjerimin në vendet e Ballkanit, ai u shpreh se Europa i ka dyert e hapura.